Libri i Teuhidit, Muhammed ibn Abdul Wahhab. Tema 44. Shprehja, çfarë të dëshiroi Allahu dhe ti? Nga Kutejle përcillet se një çifut kishte shkuar te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe kishte thënë: "Ju bëni shirk kur thoni, çfarë të dëshiroi Allahu dhe ti, dhe kur betoheni për Qaben, atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam urdhëroi që kur të betoheshin të thonë për Zotin e Qabes, e gjithashtu të thoshin çfarë të dëshiroi Allahu, pastaj ti." Ibn Abbas i tregon se njëherë një njeri i tha profetit sallallahu alaihi wasallam: "Çfarë të dëshiroi Allahu dhe ti?" Profeti sallallahu alaihi wasallam ia ktheu: "E si më bëre të barabartë me Allahun? Thuaj, çfarë të dëshiroi Allahu i vetëm." Ibn Majah përcjell se Tufejli, vëllai i Aishës nga nëna, ka treguar një herë për një ëndër që kish parë. Pash sikur shkova te një grup çifutësh dhe u thash: "Sa populli i mirë jeni ju, po të mos thoni se Uzeiri është biri i Allahut." Ata thanë: "Sa populli i mirë jeni ju, po të mos thoni çfarë të doj Allahu dhe Muhamedi." Pastaj kalova te një grup i krishterë dhe më thash: "Sa populli i mirë jeni ju, po të mos thoni se Mesiu është i biri i Allahut." Ata thanë: "Edhe ju sa populli i mirë jeni, sikur të mos thoni çfarë të doja Allahu dhe Muhamedi." Pastaj zbardhi dita. U tregova këtë disave, dhe më pas profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam. Ai më pyeti: "Aja ki treguar ndonjë tjetri?" "Po", ju përgjigje. A i falemderoj dhe lartësoj Allahun e pastaj tha: "Tufejli ka par një ndër dhe ua ka treguar disave për jush. Ju keni një shprejhje të cilën më kanë penguar disa arsye që t'ju andaloja. Mos thoni çfarë të doj Allahu dhe Muhamedi, por thoni çfarë të doj Allahu i vetëm." Dobit e temës. Njohja nga ana e çifutëve e shirkut të vogël. Njeriu e kupton të kabuarit nëse ai dëshiron. Thënia e profetit sallallahu alaihi wasallam: "E si më bëre të paraqart me Allahun?" "Po, çfarë do t'i thosh te ati, poeti që thot: kur të zezat të më kenë pushtuar, ndim veç ty kam për të kërkuar." Shpreha që përdornin ata nuk ishte shirk i madh, sepse në të kundërt asgjë nuk do ta pengonte profetin sallallahu alaihi wasallam nga ndalimi i saj. Ëndra e mirë është një lloj i shpalljes hyjnore. Nëpërmjet ëndrave kanë ardhur ndonjëherë urdhrat e dispozita ligjore.